Fillimisht, dukej se gjithçka po shkon në rregull, anëtarët e komisionit morën pjesë në punimet e komisionit parlamentar për mbikëqyrjen e AK-s. Por kur nisi punimet e komisionit, opozita paralajmëroi se nuk do të marrë pjesë në votim. Ne nuk morëm pjesë në votim në asnjë çështje përderisa nuk themelohet komisioni hetimor. Si një drejt elementare, kushtetuse. As Partia Demokratike e Kosovës nuk do të jetë pjesë e votimeve të asnjë projekt ligji, përderisa nuk trajtohet kërkesa jonë legjitime dhe e drejt. Arroganca e numrave, arroganca politike, numrat dhe koncepti krejt dhe drejt, bjen ka njëre ngusht. Opozita braktisi edhe Komisionin për Integrime Evropiane, ku ishte para par raportimi i ministres së drejtësisë. Por me këtë qasje arrogante të qeverisë, ne nuk do të bëhemi pjesë e miratimit të asnjë projekt ligji. Gjithsesi është vendimi i tyre dhe na për çështjen e komisionit hetimor do të vazhdojmë të flasin shefat e grupeve si përfaqësues të grupeve. Faleminderit. Opozita po i bojkoton punët në kuvend pasi që opozita nuk po lejon themelimin e komisionit hetimor parlamentar për krizën energjetike në vend. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë.